Mirë të themi në studio, do të flasim për kontaren cila përballet sot në takimin e fundit kundër ishujve Faroe. Kemi siguruar kualifikimin, pikpyetje mbetet pozita e para apo e dytë në grup dhe mbi të gjitha festa që do të organizohet pas takimit. Por ka një reagim nga policia e shtetit ku thotë se janë marrë gjitha masat për të garantuar rendin e sigurinë para, gjatë dhe pas zhvillimit të aktivitetit sportiv me qëllim që atmosfera festive e kësaj mbrëmjeje të mos zhvendet nga incidentet. Apelojmë tifozët, sportdashësit dhe gjithë qytetarët që të zbatojnë udhëzimet për bllokimin e rrugëve dhe rregullat për hyrjen në stadium, duke mos tentuar që të futin në stadium asnjë send të kundërlishëm, pasi kontrolli do të jetë i rrept, siç është vepruar në të gjitha ndeshjet ndërkombëtare. Gjithashtu policia ka marrë gjitha masat edhe për festimet që do zhvillohen pas ndeshjes në sheshe lokale dhe në rrugët e vendit. Prandaj kërkoj mirë kuptimin të policia dhe të gjithë qytetarëve që të festojmë në mënyrë të kulturuar dhe të avullosim këtë fitoret kontare son me vullën e imazhit më pozitiv të vendit. Ndërkëto, këto janë dhe pamjet nga para kontrolit që përzhvillohen në stadiumin Air Albania. Por, letë kalojmë tek sporti dhe diskutojmë me kolegu nga zetar Sokol Gjiani. Sokol, shumë faleminderit që jemi ne. Kënaqësia ime. Do të jetë një ndeshje feste, kështu është titulluar, çfarë të presim nga mbrëmja e sotme, por përveç festës, unë e përmenda që ka dhe shumë vlerë renditja në grup, në fazën finale. Do të na shërbej vendi i parë për një short më të mirë gjatë Europianit? Po, sot ne gjithë shpresojmë që do të vendosim qershin mbi tort, sepse kemi bërë kualifikuese vërtet shumë të mira, dhe këtë nuk e them unë, por e tregon vetë fusha e lojës. Na duhet vetëm një pikë që të arrijmë dhe të marrim vendin e parë në grup. 95% jemi në vazën e dytë, çka na jep mundësinë për një short më të favorshëm datën 2 dhjetor, kur do të jetë shorti për Europianin e Gjermanisë. Edhe mbetet vetëm ai 5%, që një pikë sot me ishujt Faroe, besoj që do të arrihet më herët. Unë mendoj që skuadra sot do të fitojë, do të shpërblej gjithë tifozët e pranishëm në Air Albania, por edhe kudo ndjenin time do të ketë organizime dhe jashtë Shqipërisë me ekran gigant që do të përcjellin ndeshjen, por megjithëse mos harrojmë do të ketë fest në Air Albania në fundin e takimit, ku lojtarët do të afrohen gjithë në mes, do të ketë këngëtar të ftuar. Dhe gjithë tifozët që kanë pasur fatin të sigurojnë një bilet për ndeshjen me ishujt Faroe, do të kenë dhe kënaqësinë të festojnë me idhujt e tyre dhe me ata lojtarë që na bën gjithë krenar. Para se të kalojmë tek festa, se e nisëm pak mbrapsht edhe për hir të lajmërimeve dhe etiketimit të takimit, çfarë do të presim nga Silvinho? E kemi parë kokfort në thonjza me një 11-çe gati të afërt. Në shumë takime, do të mbetet besnik i të njëjtës taktik dhe emrash? Besoj Deti u ka pasur drejt, sepse në gjithë botën formacioni fitues është shumë e vështirë që të ndryshohet, por mendoj se sot do të ketë disa ndryshime, kjo edhe për shkak të distancës afërt që pati ndeshja me Moldavinë me ishujt Faroe, kujtoj që skuadra ka udhëtuar më njëherë pas ndeshjes në Kishinjev drejt kryeqytetit, kështu që ka shumë pak ditë për të përgatitur këtë sfidë, por ndryshime që pritet të jenë lidhen dhe me gjendjen e lojtarëve. Për shkak po themi Aslani vinte nga një shqetësim muskular që la jashtë ndeshjes që Interi pati me Frosinone, ku arriti të rikuperojë një kohë për sfidën me Moldavinë, kështu që do të ishte kohë që të rrezikojë. Ndërkohë që ka lojtarë tjerë, për shkak po themi si Ramadani, që munduaj nga minuta e parë, duke qenë se në fundjavë nuk do të jetë me Lecën, për shkak të pezullimit me kartona, por do të jepet mundësia disa lojtarëve të tjerë. Gjithsesi ndryshimet nuk pritet të jenë masive, pra nuk se po themi nga 11 do të futen kush 11 të tjerë. Silvinho nuk e praktikon as pak diçka të tillë, u tregua edhe në mision me Bulgarinë, u konfirmua ku ai 4-5 lojtarë, po sepse me një skuadër që ti ke ecur mirë deri në far pike, do të ishte deri diku e rrezikshme që në moment që kryen 11 ndryshime janë shumë. Pra besoj që a i mban një numër të caktuar lojtarësh, ka preferenca dhe ti për lojtarë që japin garanci edhe taktikisht, që nuk preferon të ndryshoj shumë, por besoj sot dhe jam mundësin gjithve që të ken shansit, të ken minuta. Ndërko, është folur shumë për debatin e sulmit me Cikaleshit dhe Mirlin Daku, Cikaleshi një lojtarë me shumë eksperiencë, Daku nga në tjetër shpërthyës. Do tjetë sërish Cikaleshi nga minuta e parë, ke mundur të zbulosh diçka në këtë drejtim?
Në djenin ti me besoj sot të jepë mundësia Mirlin Dakut që duaj nga minuta parë, ka pasur shumë diskutime, sigurisht njerëzit janë të prirur të kenë mendimin e tyre, futbolli jep drejt çdo njeriu ta shikojë në këndvështrimin e tij, sepse nuk është se ka një rregull fiks, nuk është shkencë eksakte që është kështu dhe mbaron këtu diskutimi. Mendoj që fakti që Cikalleshi ka luajtur në gjithë ndeshjen ka të bëjë me atë se çfarë lojtari i garanton trajnerit. Pra është lojtar trajneri dhe zbaton me për pikëmëri. Daku është pjesë e ekipit kuqezi që nga shtatori dhe ka pasur një impakt shumë të mirë për të vërtetën me rastet krijuara, me gol, me asist, kështu që është edhe ai vendimtar. Besoj që në këtë ndeshje me shtatorët do të jepet mundësia Daku, por unë nuk mendoj që ka një skuadër që ka, po themi, titular fix, sepse nga moment i moment, jerarkit mund ndryshojnë, po themi, në fillimin e këtyre kualifikueseve, ishte Uzuri që luan dhe titular, tani është Seferi që preferohet. Kjo që në kombëtare, u mendoj që vendin mund të ambasësh minut pas minute, do gjithmonë të jesh aty gati, koha është e shkurtër e përgatitjeve, nuk është se të jetë mundësinë si në klube që të kesh kohë të rekuperosh, sepse ke ndeshje çdo javë, kombëtare shkojnë dy ndeshje brenda 7 ditëve, mbaron gjithçka, lojtarët largojnë klubet dhe kthehen pas një muaji. Kështu që mendoj se çdo lojtar do ta fitojë vendin në formacion. Ndërkohë, ana e majt e Sulmit duket se mbetet, po themi, rivaliteti më i ashpër. Ju përmendët Uzunin dhe Seferin, por nga ana tjetër është dhe Ernest Muçi që gjithashtu gëzon një formë të mirë. Dhe Uzuni me klubin e tij po performon mirë, por vendos ti besoj Seferit, trajneri, për një pjesë të analizës për shkak të kontributit që ai jep disi në mbrojtje dhe për altruizmin që shfaq në fazën ofensive. Do të jetë sërish Seferi nga minuta e parë, nga ajsa mund të analizosh nga veprimet që ka ndërmarr deri tani. Dhe pyetja e dytë ka të bëjë me a rrezikohet që të ketë një pak kënaqësi nga lojtarë si Uzuni, i cili me të drejtë ndoshta mund të thotë që unë me klubin performoj shumë mirë dhe këtu nuk gjej asnjë minutë. Në atë që unë kam arritur të kuptoj, besoj sot do të jepet hapësirë mbyrë të Uzunit për luajtur kampionin e madh, duke parë forcën e kundërshtarit që janë ishur të farohen, do të kemi një informacion më ofensiv. Muçin si fillim e shikon më shumë si një zëvendës të Bajramit, në pjesën pas sulmuesit, më shumë se sa një lojtar anësor, po gjithsesi këmbetet për të konfirmuar, kështu që Uzuni me Muçin pritet të jenë titullar. Për sa i përket pakënaqësive, mendoj që çdo lojtar ka të drejtën e tij të ketë pakënaqësi në momentin që nuk luan, por këto pakënaqësi do t'i shikoj me vetë. Në momentin që skuadra funksionon dhe çdo gjë shkon, po them, në mënyrë perfekte, nuk mund dalë askush të thotë pse nuk luaj unë. Përderisa fusha jep të drejtë me zgjedhjet e trajnerit, besoj këtu mbyllet diskutimi dhe nuk ka asnjë kundërshtim. Tash një tjetër, çdo lojtar duhet të provojë ta fitojë vendin në formacion. Ndryshon shumë ajo çka ti jep me klubin, me atë që ti jep me kombëtaren. Unë nuk të përmend shembuj pafund që me klubet kanë shkëlqyer, por nuk kanë pasur gjithë një rendiment me kombëtaren. Kështu që koha është e shkurtër, trajneri do të bëj zgjedhje veta dhe argumenti që Seferi taktikisht i garanton më mirë dhe mbulon më shumë në fazën mbrojtëse deri tani qëndron dhe besoj që jep drejt Silvinhos, edhe pse vetë trajneri brazilian mundohet që frymën brenda grupit ta mbajë mirë. Tani se kush është i pakënaqur ose kush jo, besoj që këto pakënaqësitë fillojnë dalin në sipërfaqe në moment që mungojnë rezultatet. Përderisa ka rezultate, tu mbyllet diskutimi. Ndërkohë, u fol shumë për Brojën dhe ka qenë vetë sulmuesi i Chelsea-t që pati një postim në rrjetet sociale ku mohoi se ka një keqkuptim me trajnerin, megjithatë ai mbetet i paaktivizuar në pjesën më të madhe të fushatës kualifikuese. Beson se do të jetë në Europianin e ardhshëm, është një emër i dashur për tifozët dhe një lojtar pritshmërit mbi të cilin janë të mëdha. Nëse Broja është i shëndetshëm fizikisht, në mënyrë absolute që ai do jetë pjesë e Europianit, sepse ai nuk është se u afrua tani kombëtar, ai ka qenë përpara, por dëmtimi që ai psoi është një dëmtim shumë i rëndë, një dëmtim që të lë dhe shumë pasoje, pra në moment që ti kthehesh, ke frikën e të luajur, ke frikën që mund të ndodhë sërish e njëta gjë, sepse nuk është e lehtë të rish 10 muaj pa futboll për një lojtar që është mësuar të jetë çdo ditë me rutinën e përditshme të grumbullimit, stërvitjes të ndeshjeve. Besoj që kjo puna Brojës është shprehur shumë edhe mediatikisht, sepse tani jetojmë në epokën e portaleve që secili mund të shkruajë
atë se çfarë do gjefi në mënyrën e tij pa pasur qoftë edhe informacion më të vogël. Argumenti që Silvinho dha përpara grumbullimit të këtyre dy ndeshjeve për brojën në këndvështrimin tim qëndron, është është i saktë sepse vërtet, Silvinho ishte në konferencë për shtyp ditën e shtun. Ndërkohë që broja zbriti në fushë Chelsea-n në sidhet e Manchester City të dielën. Dhe luajti vetëm 5 minuta. Nuk mundet që të afrohet në ekipin kombëtar një lojtar që luan 5 minuta. Do të ishte më mirë për kombëtaren dhe për vetë lojtarin që ai të punojë gjatë gjithë kësaj jave, gjatë gjithë këtyre dy javëve me Chelsea-n, në që ne lojtarin të arrijmë ta rifitojmë, ta kemi gati kur do të vinë miqësoret e muajit mars. Dhe këtu nuk ka asgjë. Broja jashtë, broja iku, broja erdhi më shumë po shkakton kjo rrëmuja e portaleve, e thashëthimeve se sa realisht ka diçka. Broja është pjesë e ekipit kombëtar, unë mendoj dhe besoj që do të jetë pjesë europiane, është pa diskutueshme, edhe nëse po themi lista do të jetë me 23 apo me 26, as zgjedhë pastaj takojnë Silvinjës, por me cilësinë që ka broja, mirë absolut do të jetë pjesë e kampionatit evropian. Ndërkohë, Sokol, Asani dhe Bajrami duket sikur janë bërthama e sulmit, janë emrat më të pa diskutuar sa i takon 11-shës nga ajo që kemi parë. Po, sepse Bajrami i garanton atë ekuilibrin taktik Silvinho, së paktën diskutimet që unë kam pasur me të, është lojtar që ditë bëj shumë mirë dhe në fazën sulmuese, por edhe për ndihmuar në mesfush në mbulimin e kundërshtarëve. Asani pasaj është goditje për mua. Asani dhe Mita janë dy zbulime dhe dy guxime të mëdha të Silvinho, sepse Asani ka qenë pjesë e kampionatit shqiptar, nuk merren konsiderat, shkojnë në Ungari, më pas shkojnë në Korenë e Jugut, dhe momentin që Silvinho mori detyrën e tij si trajneri i përfaqësuesve të son, arriti që e kishte në kokë mënyrën se si ai do luante dhe i duheshin lojtarë, po themi, një ansor sulmi i djathtë që të futej brenda me këmbën e majt për goditur. I mori i kaloi gjithë në nësi dhe arriti grumullonte Hasanin dhe Anis Mehmetin. Me këtë të fundi jo pas të humbi vendin sepse u afrua dhe arpënor Muja, dhe ishte pashmangshme që Muja ta lindte jashtë. Gjithashtu dhe Mita është basti i fituar i Silvinjës. Unë kam pas konsiderat shumë klartë për lojtarin, për vlerët e tij dhe aftësi teknike, por guximi Silvinho ndron në faktin që e mori me njëherë, pa luajtur asnjë minutë në ndeshje miqësore dhe hodhi në formacionin titullar në një ndeshje shumë të rëndësishme, ku Mitaj, që nga ndeshja më pas nuk gaboi më asnjëherë dhe vazhdon të jetë pjesë dhe një nga lojtarët me kontributin më të lartë në këto kualifikuese. Dopjo 6-ta përpara mbrojtjes është luajtur shpeshherë nga Ramadani dhe Aslani. Ka funksionuar si garanci më shumë në mbrojtje, por janë të dy lojtarë që mund të performojnë mirë edhe në fazën sulmuese apo jo? Absolutisht që po. Ramadani është nga lojtarët me shifrat më të mira në Serie A tek Lecce, titullari pa diskutueshëm dhe një lojtar që ka lënë një impakt shumë të mirë edhe pse sezoni i parë Serie A, dhe dim që shumë lojtarë kur shkojnë të transferohen në Itali kanë vështirë ndoshta edhe për shtatin sepse është i vështirë si kampionat taktikisht, trajnerët kërkojnë shumë dhe në fazën mbrojtëse. Ramadani s'ka pasur as pak të problem. I është bashkuar dhe Aslani që është rritur në Itali, ka një mentalitet dhe ka punuar me trajner italian që kur ka qenë fëmijë dhe mendoj që në këtë vështirësi tim provon një dyshë shumë mirë. Shto këtu dhe Bajrami që kanë, mendoj që kjo treshe e mesfushës do të jetë shumë e vështirë që të rivalizohen nga shokët e tjerë të repartit. Janë të tre titullarë pa diskutueshëm, vetëm nëse pas ndodh, po themi, në një dëmtim që si auroj askujt mund të kishte lëvizje, por treshja mesfushës që projektohet, po themi, dhe që mund të jetë në Europian është pa dyshim Ramadani, Aslani dhe Bajrami. Ndërkohë, dyshja e mbrojtjes është diçka që është komentuar pozitivisht për Kimin e mirë. Është diçka që vërtetohet dhe statistikisht, pra kemi Gjimshitin dhe Ismailin, apo jo? Dy lojtarë që janë edhe shifra në Serie A e thonë shumë mirë, Gjimshiti është mbret i lojës në ajër, dhe lider i heshtur i kësaj kombëtare, për të vërtetën, është imponuar me heshtjen e tij duke u bërë kapiten i Hugjëzimeve, dhe kohë që dhe Ismaili ka performanca shumë mira, besoj që deri në Europian do kemi gati dhe Ajetin dhe Kumbullën, që do jenë dy alternativa shumë mira, sepse dhe Kumbulla pritet të rehasohet, besoj në fundin e vitit apo në fillimin e 2024-s mund të rikthehet në fushën e lojës. Kjo që edhe mbrojtën e kemi on top me tre lojtarë që luajnë në Serie A, Empoli, Atalanta dhe Roma, shto këtu dhe Ajetin, që për mua është një rikthim shumë i rëndësishëm, lojtarë që të ofron qetësi, të ofron garanci,
pati një far blackout i moment, por tani që është transferuar te Cluj Rumani, ka arritur që të tregojë vërtet performanta shumë të mira, duke rifituar edhe grumbullimin përfaqësuese. Okej, flasim pak për Jim Sheedy. Ishte një histori vërtet emocionuese ajo, kur në 2016-ën e përmendi dhe Armando Duka që Jim Sheedy i kemi një borxh, dhe për shumë persona mund të ishte pak e çuditshme, e kishim harruar që ai nuk ishte pjesë e fushatës së Europianit të kaluar ku kualifikuam. Megjithatë, një postim shumë inkurajues i tij në rrjetin social Instagram, kur tha se ndonjëherë Zoti nuk t'i jep diçka, jo sepse nuk e meriton, por sepse meriton më shumë. Dhe duket si shprehje, po themi, e kthendur në gur, sepse ashtu doli realisht. Tashmë Jim Sheedy, një kapiten, një lider i heshtur, sikur se ti e përdore edhe fjalën, duket sikur është ai lideri që pristim pas largimit të Sanës, për shembull, një lojtar që shihej gjithashtu si një lider i mbrojtjes dhe gjithë skuadrës. Kemi fituar një kapiten në këtë fushat? Absolutisht që po, edhe pse në këndvështrimin tim Cana ishte pak më shumë mediatik, ishte më shumë njëri i e dedi ku sigurisht lojtar shumë i mirë, absolutisht, po ishte edhe njëri i medjave, pra ndintet që performonte edhe përpara kamerës apo lojtar që kërkonte vëmendje e medjave, ndërkohë që Jim Sheedy në këndvështrimin tim është komplet e kundërta, është lider i heshtur, nuk i pëlqen që të flas shumë në media, kërkon që fjalën e tij ta thotë më shumë në fushën lojës. Është përtar u keqë në zgjedhjet e debjazit në jashtë, por nuk është për të gjykuar, sepse do të kthehesh prapa në kohë dhe besoj do të ishte e vështirë për çdo trajner. Do të ishte e vështirë për çdo trajner që të bënte zgjedhjet jashtë, si do jetë e vështirë edhe për Silvinion, që do duhet të përpiloj listën e lojtarëve ku shumë shpresojnë të jenë, por besoj që do të ketë edhe të pakënaqur momentin që do të dalë lista. Po kjo si, pjesa e Jim Sheedy ishte edhe Erolind Shala, Milot Rashica dhe Ramani që të tre zgjodhën Kosovën dhe mirë bën, nuk kemi në Shqipëri nuk kemi këtë problemin. Unë nuk jam kundër për asnjë lojtar që flet shqip, që ndihet shqiptar, zgjedh luaj për Shqipërinë, Kosovën, respekt maksimal për gjithë, sepse tek e fundit janë shqiptar gjithë se luaj, vendosin luaj për Shqipërinë, janë për Kosovën. Mendoj që është shumë e tepruar dhe egzageruar nga gjithë që etiketojnë si tradhtar apo ku diun me terma të tjerë. Okej, po gjithsesi ka një far kuptimi shumë bukur vendosmëria e Jim Sheedy-t apo jo. Ndonjëherë gjërat janë të shkruara, më thënë ai priti, vendosi të bante zgjedhjen e tij që në fillim për të përfaqësuar Shqipërinë. Dhe në fund shikon se si vjen koha që ai shpërblehet dhe ngadalë pa folur, por duke imponuar vetëm me paraqitje shumë të mira që ka bërë në fushën e lojës, është nga më të mirët e Katalanta, është titullar i padiskutueshëm tek skuadra Gasperini, dhe vjen një moment që Silvinho e bindi që të jetë ai kapiteni i kësaj skuadre, edhe pse vetë shpeshherë trajneri ka thënë që nuk ka vetëm një kapiten, por ka disa, por të gjithë janë dakord dhe besoj edhe mbar opinioni është plotësisht dakord që Jim Sheedy është kapiteni kësaj kombëtare. Ndërkohë, një tjetër lider shumë i mirë është dhe portieri Trit Berisha. Erdhi me shumë bujë në kombëtare, pati vështirësinë e tij në karrierë me një humbje të pozitës titullarit, por tashmë duket sikur është një rikthim më i mirë se kur, pra dhe në Serie A po performon mirë dhe me Shqipërinë është goxha protagonist. Berishën për të vërtetën e persekutuan tek skuadra Torinos, duke nxjerrë jashtë skuadre, nuk stërvitej fare me ekipin e parë, dhe deri ku ai e vuajë diktë, edhe pse në ekipin kombëtar ju dha sërish besimi. Ishte i alternuar mes Berishës dhe Strakoshës roli i portierit, edhe pse Strakosha për zgjedhjen e tij vendos të transferohet tek Brentfordi, skuadër që e kishte një portier titullar dhe e dinte mjaft mirë rivalitetin. Sa për jo dha mundësia Berishës që të transferoj, edhe me pak fatë, sepse Empolit ju dëmtuan dy portier, dhe arriti që të merte Berishën që zgjidhi kontratën me Torino dhe kaloi si një lojtar i lirë. Ka bërë paraqitje shumë mira, mjafton kujtoj ndeshjen e fundit me Napolin, është autori 5 super pritjeve, duke dy herë ndali Kvaratskhelia, dhe për më tepër është një garanci edhe në kombëtaren tonë, dhe është pak të për momentin, më duket fix Berisha i Europianit parë në Francë, ishte spektakolar. Okej, mirë, unë s'do të pyes për trajnerin, sepse
trajneri që na kualifikon nuk gjykohet, do të kërkoja një rezultat të sakt për takimin e sotëm, një traditë e programit dhe një bazë pa pagesë sigurisht. Në çfarë rezultati pret që të dalin nga mbrëmja e sotme? Rezultati, unë them një 3-0 sot që të festojmë gjithë, që të jemi okay. Gjithë të kënaqur dhe thash më pas tash janë gjithë ato festën, do të ketë festë në stadium. Më pas ekipi kombëtar do jetë edhe një nga pabet e kryeqytetit, do të jetë i ftuar për të qenë dhe atje për të festuar më pas, do të jetë pra mbrëmja tyre sepse nuk është se ka dhe shumë lojtarë do të bashkohen me njëri klubeve. Do të shohim sot në fushën e Blerë bashkë me lojtarët Sokol? Patjetër. Okay. Edhe pse jo si në Moldavi për të vërtetën, sepse aty ishte realisht diçka që unë ja urojë çdo gazetari sportiv ta përjetojë, nëse ka një maksimum karrierën e gazetarit sportiv, pak të flasë në personalisht, ai ishte maksimumi, edhe pse pak më mirë do ta përjetojmë ndoshta kur shkojmë në Gjermani, por ishte diçka e papërshkrueshme. Ajo, le të themi festa improvisuar apo me lojtarë këtu besoj do jetë gjithë përfshirëse, gjithë do kenë mundësinë, do jetë një stadium që do flasë vetëm kuqezi, do ketë një flamur gjigant që do hapet në gjithë stadiumin dhe do tjetë fest e mrekullueshme që besoj të gjithë shqiptarët e meritojnë. E qërë, do të ndjekim. Sokol, të uroj shumë sukses dhe punë barë sot mbrëmje dhe faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit juve. Mirë miq, këtu përfundon dhe programi, unë falenderoj dhe juve që na ndoqët, bashkë do të ritakojmë nesër, si gjithë një orë në 13, jurojmë suksese kombëtarës, nërkohë ju mund të vijoni të informoheni me Top News.